Kristjan Asllani ka bërë një debutim të pazakontë me fanellën e skuadrës së Beshiktashit. Mesfushori shqiptar hyri në fushë, dha asist dhe pastaj u ndëshkua me të kuq, gjithçka brenda 5 minutash në ndeshjen kundër Konyasporit. Megjithatë, rregulloret e futbollit turk i mundësojnë Asllanit që të luajë që në takimin e radhës në kampionat të klubit të tij. Sipas rregulloreve të aktiviteteve në Turqi, Asllani është ndëshkuar me karton të kuq direkt dhe do të shlyejë dënimin e tij në ndeshjen e radhës. Nëse do të ishin dy të verdhë, i kuqi do të shlyhej në takimin e radhës në të njëjtin kompeticion, por kur është i kuq direkt, ai mund të shlyhet në takimin e radhës në çdo kompeticion kombëtar. Për fatin e mirë të Asllanit, ndeshja e radhës e Beshiktashit është në mesjavë në Kupën e Turqisë ndaj Kocaelisporit. Kështu ai mund të shlyejë dënimin e tij në këtë sfidë dhe në fundjavën e ardhshme, në ndeshjen ndaj Alanyasporit, të kthehet përsëri në fushë në sfidën e Superligës. Kristjan Asllani ka bërë një debutim të pazakontë me fanellën e Beshiktashit dje, teksa i aktivizuar si zëvendësues qëndroi vetëm pak minuta në fushë, fillimisht duke dhënë asist për golin e fitores 2-1 dhe më pas duke u ndëshkuar me karton të kuq. Por vendimi i gjyqtarit është kontestuar nga trajneri i Beshiktashit Sergen Yalçin, i pyetur pas ndeshjes për situatën në fjalë. Ai ka akuzuar gjyqtarët se veprojnë ndryshe me Beshiktashin dhe ndryshe me ekipet e tjera. Kur na ndodh ne është një karton i kuq, kur i ndodh kundërshtarëve është i verdhë. Të dy qendërmbrojtësit e kundërshtarëve duhej të kishin dalë me dy kartonë të verdhë që në fundin e pjesës së parë. Është shumë e çuditshme që nuk ua dhanë. Ata e mbyllën ndeshjen me nga një të verdhë secili. Ne po luajmë vazhdimisht me 10 lojtarë, ndërsa kundërshtarët marrin paralajmërime apo të verdhë. Gjyqtarët duhet të jenë më të kujdesshëm. Nëse ua jep atyre, na e jepni dhe ne gjithashtu. Nuk duam asgjë ekstra. Ne luajmë lojën në çdo mënyrë. Kjo situatë e prish ekuilibrin tonë. Ne po luajmë derbin me 10 lojtarë, po shfaqen karton të kuq të panevojshëm. Kjo situatë nuk është aspak e mirë, tha ai pasi u pyet për kartonin e kuq të Kristjan Asllanit. Kristjan Asllani është pritur ngrohtë te Beshiktashi. Këtë e tregoi dhe episodi i djeshëm pas kartonit të kuq që në debutim me vetëm 5 minuta në fushën e lojës. Tifozët e duartrokitën gjatë daljes nga fusha e blertë, ndërsa vetë Asllani kërkoi ndjesë. Ky reagim unik erdhi disa minuta para fundit me rezultatin që shënonte 2-1 në favor të Beshiktashit. Asllani u huazua nga Interi për të nisur një eksperiencë të re jashtë Italisë. Për mesfushorin shqiptar ishte kartoni i parë i kuq në karrierën e tij, pasi si profesionist nuk e kishte provuar asnjëherë si ndjesi me Empolin, Interin apo Torinon. Në minutën e 82 duhet të largohej nga fusha, megjithatë shija e fitores nuk u largua nga Beshiktashi. Tri pikët ndaj Konyasporit që për më tepër erdhën me përmbysje rezultati, bëjnë që kartoni i kuq të kalojë në plan të dytë të klubit turk. Debutimi i mesfushorit të kombëtares Kristjan Asllani nuk ka shkuar aspak mirë te Beshiktashi në Superligën turke, edhe pse ka pak orë që është bashkuar me bardhezinjtë e Stambollit, trajneri Yalçin i besoi disa minuta në ndeshjen kundër Konyasporit të përfunduar 2-1 për Beshiktashin për javën e 20. Asllani u fut në fushë në minutën e 76, ndërsa pas 6 minutash u ndëshkua me karton të kuq pas ndërhyrjes së ashpër ndaj lojtarit rival. Paraqitje për t'u harruar, aq sa mediumi i Flashscorit nuk i vendosi fare notë mesfushorit shqiptar.